Shqimi ti në radhës, kur e kemi? Atëherë, ne kemi nisur një javë shumë të rëndësishme për infrastrukturën, pra me hapjen e kësaj rrugë, por ditën e premte në orën 10, ne do të jemi për inaugurimin e madh të hapjes të tunelit Llogaras. Dhe blonjatët e festojnë dhe ndryshe, se këtu festua dje me makina retro e tjerë e tjerë, po blonjatët këto veprat infrastrukturore i festojnë me këngë valle, polifonike e tjerë e tjerë, kështu që pritet që të premten si në praun e palasës që zbresin të gjitha ta të lumit Vlorës, edhe në praun e Dukatit ku vjen Vlora, Orikumi e tjerë, të ketë një fest madhe dhe ne të kapim. Nga këtu ku jemi neve, jemi larë nga njëja? Të shkoj, 4-3. Apo jo? Unë besoj që jemi afër njës, ku që e që të pojo. E ma e cimi që ke, kapim nga njën. Flisin që me transmitimin, një moment, që të vazhdojmë njën. Kështu jo, kështu ka bete. Sa e bukur është me dronë, unë po knashem duke par shikoj, ndërkoj që flasim, shikoj pamje. Shqipëria është shumë e bukur me dronë. Në Shqipëri të verdisë me mirë t'jesh zonë, se sa në kuptimin e bukurisë. Fiks, edhe një rrugë tjetër, Edhe të tjerat, po ta shopësh me kamerat e tjera, i dashur, është prapë të zeshëm, ja shikojnë me kamerat e tjera ndërko. Një rrugë tjetër që unë tëftoj, papa, që tëftoj që ta bëjmë një mëngjes bashkë, ma dje ta bëjmë këshu kur të lindi djeli, herët, kur nisin, qa orë e nisë emision? Në 7 e kam unë. Në 7? Po se mos më ndalosh në për të lotën? Jo, po këshu është ta nisë, unë kam gjithë në dekantire, po jo, do ta nisë me ty ose do shkojmë bashkë në për kantire, duhet bëjmë Orikum Dukatin. Orikum Dukatin? Një nga rrugët më të bukra që ka Shqipia tashma. A hape tuneli të premten? Tuneli hapet premten? Jo, mund të bëjmë, se nga që do jetë atje, do jetë gjithë përmëndja ke tunelin, e mund të bëjmë javën në vazhdim, se unë do desha që të bëjmë nga Orikumi deri në tunel dhe dalim në palas pasaj. Êshtë nga rrugë që sot po nga të regon një pjesë të Llogaras që ne nuk e njojmë, që është pjesa e lumit, sepse rruga ndjek shtratin e lumit, taj përket gjithë pjesës landscape-it atje, pembe dhe bukurisë. Kështu që është një rrugë tjetër që duhet ta bëjmë së bashku. E shohim pak me dronë, zotëm, sa larg jemi nga nyja. Ajo sot është pa pagesë, the, a? Pa po, do të vazhdoj pa pagesë deri në momentin e vendosjes të gjitha kushteve të kontratës në përfundim të tyre. E dashur, si dhe qoftë, edhe fjallën do programojmë mëngjesin, kur do shkojmë në Orikum Dukat. Orikum Dukat, do bëdan, ne regulojme në Vlorë dhe pasaj merë në vesh atje. Mirë, të vaftë të mbarë. Shumë falemderi. Edhe suksese dhe i lumë të gjitha tyre që punun. Unë do desha të falenderoja... Mos fillo me emra se do arrosh të një. Jo, do desha të falenderoja të gjitha stafet e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë dhe këtë do ma lejoj programacionit. E regulojme. Që të them. Ky është një instrument shumë i veçantë, Alton. Dhe me thënë, në një vënd kundërtohet kudo, si që është Republika Shqipëris, është e pa mundur që shtetit të marë për si për të gjithë infrastrukturën, ose do nga duen 10 vjeqar, dhe disa nga brezat nuk do të ashiojnë. Ndërkoj instrumenti i koncesionit, kjo kontrat që është kontrata e parë, e cila i lë të gjithë barën financiare, koncesionarit, këtu është investuar 271 milion euro të investuara vetëm nga koncesionari, të cilat shtrihen në një afat 35 vjeçar, por ndërkohë shteti jo vetëm që nuk ka harxhuar para përveç pjesës shpronësimeve, por do të marrë dhe fin koncesionare 2% e fitimit për 35 vite. Kështu që e gjitha kjo e bën të instrument jashtëzakonshëm dhe unë duhet të falenderoj gjithë bashkëpunëtorët, djemë dhe vajzat e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë për negociatën e jashtëzakonshme që kanë bërë dhe për ndjekjen e kësaj kontrate që të mbaronte në 15 muaj, sigurisht e autoritetin rrugor shqiptar. Pa lënë me një anë të koncesionarin që ka krijuar një standard tjetër cilësie duke dorëzuar këtë rrugë. E dashur, ne nuk e di pse domethënë çuan të ngulin për të arritur te nyja, po kam përshtypjen që nyja është pak larg këtu. Nja, është pak lartë me shpecin që ecë një ju, për ndryshet në ishte 2 minuta. Unë s'ta garantoj, unë s'ta garantoj. Vetëm nëse shkoni më shpejt. Ne takimin e lamë për në... Për Orikum Dukat. Shqo që do negociojnë, se ka jurë gjullapi bukur, për pikërish për taj. Dashë, shumë falemin derit. Shumë falem derit, në shodë drona deri tek pika tani që e mbyll. Shumë falem derit, të ndo dhe punë të mbarë. Të dashë, në miqë ishi me Ministrën Baluku, dëgjohemi e shikohemi sërish njëse me kismet në 7, pa një minutë. Tung, tung.